Turistët në vendin tonë jo vetëm që janë shtuar, por po qëndrojnë më gjatë në vizitat e tyre. Sipas të dhënave të fundit të Instat, strukturat akomoduese në shkurt tregon një rritje të netëve të qëndrimit në hotele. Numri i netëve të qëndrimit gjithsej është rritur me 53.2% në krahasim me shkurt të vitit 2023. Në të njëjtën ecuri janë dhe shifrat sa i takon qëndrimeve nga rezident me një rritje 18.2%. Si dhe numri i netëve të qëndrimit nga jo rezident me një 83.6%. Gjithsej edhe numri vizitorëve është rritur sa i takon muajit shkurt me 23.7% krahasuar me vitin 2023. Edhe numri vizitorëve jo rezident është rritur me 58%. Të huaj që vizitojnë Shqipërinë pritet të rriten ndjeshëm, edhe sipas operatorëve turistik, sezoni veror është i gjithë i rezervuar nga turistët, ku 70% e strukturave akomoduese janë tashmë të prenotuara. Turistët nga Polonia, Italia, SBA dhe shtetasit nga Kosova janë ata që kryesojnë listën.